Mirë se vini në kanalin e YouTube-it Bleta TV. Ion Gjebrea është djali i Ardit Gjebres, i cili, pavarësisht se nuk është pjesë e televizionit, njihet për miqësitë e ngushta me artistët dhe këngëtarët. Rreth 2 vite më parë, Ioni u fejua me të dashurën e tij prej vitesh, Merlin Haxhymeri. Çifti zgjodhën ta finalizojnë lidhjen në përvjetorin e martesës së prindërve të tij, Ardit dhe Anila Gjebreas. Më pas, çifti u largua nga Shqipëria për të krijuar jetën e tyre, por nuk kaloi shumë kohë dhe Joni u nda nga e fejuara. U pa se çifti fshiu fotot me njëri tjetrin nga rrjetet sociale dhe Merlin kishte hequr nga gishti unazën dhe konsideronte veten single. Ndërkohë, ç'po ndodh me jetën e Jonit, i cili dihet se ka një biznes purosh, por ndërkohë poston foto shumë të bukura nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pikërisht në Amerikë jeton dhe modelja nga Kosova, Vildane Zeneli, e cila duket se i ka vënë syrin Jonit direkt pas ndarjes së tij nga e fejuara. Ndjekësit kanë vënë faktin që ajo e komenton shpesh Jonin në fotot e tij në Instagram, ndërkohë që vet Joni ka ndarë me ndjekësit një foto ku ka dalë me të, si dëshmi e darkave të tyre private në Shtetet e Bashkuara. Dhe sapo Joni poston foto, Vildane Zeneli e ngacmon me komente duke komentuar me zemra, ose duke urdhëruar të flej dhe mos rri natën vonë jashtë. Por, kush është Vildane Zeneli? Modelja me forma bombastike është shfaqur shumë vite më parë në një videoklip të Flori Mumajesit. Ajo jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe është një vajzë shumë seksi. Më herët, në media është shkruar se Vildane Zeneli ka qenë në një lidhje me 50 Cent. Ata u fotografuan disa herë duke përqafuar njëri tjetrin, ndërkohë që Vildania ishte duke i dhuruar një puthje në faqe. Por tashmë modelja duket se ndihet mirë në shoqërinë e djalit të Arditit. Por Arditi çfarë mendon për këtë lidhje që ka Joni tani? Këtë nuk mund ta themi me saktësi, por ajo që mund të themi me siguri është se Arditi ende gëzon respekt për ish nusën e djalit, Merlin Haxhymeri. E themi këtë sepse 2 vjet pas ndarjes, Arditi ende e ndjek Merlin në Instagram dhe ndryshe nga Joni, ai nuk e ka hequr. Janë vetëm 5 veta që Arditi ndjek në Instagram dhe këto janë pjesëtar të familjes, midis tyre është edhe ish e fejuara e djalit. E nëse për Jonin, Merlin është një kapitull i mbyllur, Arditi vazhdon ta respektoj ish nusën e djalit dhe e ka mes atyre pak personave të dashur që ndjek në Instagram. Faleminderit që na ndoqët. Bëjni subscribe kanalit Bleta TV dhe më pas klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Nëse kjo video ju ka pëlqyer, ndajeni atë me miqtë tuaj.